Tani, jo Venezuela është edhe më shumë. Ecim. Po jo nga qielli. Mos e degëzoni. Se ndaj degëzoni. Çështja kuriozore është çështja e specialistëve. Kostove. Kostot janë për tu. Kostot janë të larta. Diskutuar, po. Pra kostot janë të larta. Këtë problem në Kosovë e ka shtruar, e ka parashtruar gjatë gjithë kohës në çdo AMC që bëjnë ata, sepse bëjnë një mbledhje vjetore me përfaqësuesit të Ministrisë së Ekonomisë dhe me përfaqësuesit e kompanisë. Se e pyet ministria çdo vit. Çfarë po bëni? Çfarë vendim do merrni? Kostot janë të larta. Kostot çdo vit bën një mbledhje Ministri i Ekonomisë. Që e di të gjitha, pra AKBN-ja e di çdo gjë. Çfarë ndodh aty, kush çfarë po punohet, kush pus. Sa para janë harxuar deri tani? Sa para janë harxuar? Çfarë pusi po shpohet, çfarë do dhënash ka pusi më në kohë reale? Dhe natyrisht që aty ka një diskurs, ka një debat që shtrohet në këtë nivel. Pra çfarë do bëni? Do vazhdojmë? Do vazhdojmë apo jo? Dhe askush nuk e di me saksi. Ata as shelli vetë sot nuk e di me saksi. Ti jam shumë i sinqert. Nuk e di as shelli vetë me saksi se çfarë do bëj. Pra, kjo është një gjë që ne do duhet ta lëmë një herë. Të merret një vendim, pa për mos ngritur kot. Ty më nai, nai, nuk e di ka shelli. Ja, një sekondë, kompani me 44.000 pika nafte të shitjes. Pa në mendon që të shelli nuk e di. Nuk është që të menduar, me fitim është vjetor bi 34 miliard. Kryeministri ka thënë në janar, tha, shelli do na thot, do na nxjerr të dhënat e Shpirak 5-s. Dhe do t'japi një prospekt. Por, nuk ka thënë, sepse ata kanë për të shpuar akoma dhe puse tjera. Nuk ka thënë që do futen fazë shfrytëzimi. Kur fitojnë ne? Kur futemi në fazë shfrytëzimi? Kur futet kompania? Edhe sa e afërt mund të jetë kjo ditë? Kur fiton, kur ne e quajmë që kemi naftë? Kur kompania merr vendimin sot futemi në fazë shfrytëzimi? Unë bëj investime 7 miliardë euro sa ka bërë shkolla. Atëherë, le ta bëjmë teknike. Jo, dhe ta shtrojmë. Jo, mos kam pyetur akoma Mateo. Asmir Broma nuk i kam thënë. Jo, bëjmë. Dhe të kërkoj ndjesë.